A identificaste medium? Po, numri i te shave që e mbaj është medium M. Ti më flet për numra, unë të pyes për emër. Aha, isha. Aha, pra medium, mediator, ndërmjetës, kështu diçka? Pra, medium është do një që na i përcjell informatat. Mediume janë televizionet, radiot, si dhe internetit. E tani cili medium si na i përcjell informatat, ajo është një tema për dilema. Val na i tërgon të vërtitën ose jo. Ja Stefani mund të jetë medium. Unë dojtë të them të thot diçka. Valaj du të atërgoj të njëjtën informat ose du të ndryshoj, ajo mbaret pre ati. Që të adisht të vërtitën duhet të më përcish mua direkt. Mbarajte gujtë vërot në informacijata, bidete medium s'ki pismeni.